Deputetja shqiptare bëhet nën për herë të parë. Deputetja e LSI-s, Ambra Borova, e cila duhet të bënte në parlament betimin si deputete më e re, mungoi në këtë ditë të rëndësishme për një arsye më madhore. Kreu i kuvendit Gramoz Ruçi tregoi se ajo kishte arsyet e saj objektive më madhore. Në fakt, sipas mediave, Ambra ndodhej në maternitet ku ka sjellë në jetë fëmijën e saj të parë. Kujtojmë se ajo është vajza e muzikantit të njohur shkodran Luan Borovës.